Disa shtete evropiane kanë konfirmuar rastet të infektuarve me mutacionin e ri të koronavirusit që ka shpërthyer në Mbretërinë e Bashkuar. Spanja dhe Suedia janë dy nga vendet e fundit të cilat kanë identifikuar rastet e para të versionit të ri që sipas të dhënave të zbardhura nga studiuesit është më i transmetueshëm. Edhe vende të tjera si Franca, Gjermania, Italia, Danimarka dhe Holanda kanë raportuar raste të këtij mutacioni të COVID-19 gjatë ditëve të fundit. Nuk përjashtohet edhe kryeqyteti i Spanjës, i cili ka konfirmuar 4 raste me variacionin e ri të koronavirusit. Të gjithë këta persona të infektuar mendohet të jenë kthyer nga Britania. Pavarësisht mobilizimit të më shumë se 40 shteteve në mbar botën, të cilat mbyllën kufit me Britaninë e Madhe, infektimet kanë vazhduar të shtohen. Ekspertët britanik kanë bërë me dije se ky mutacion i ri duket se është 70% më i transmetueshëm, gjë që ka shqetësuar çdo vend në kontinentin evropian. Kjo situatë ka nxitur gati të gjitha qeveritë që të vendosin kufizime më të ashpra për të parandaluar zgjerimin e jo vetëm COVID-19, por edhe variacioneve që ka pësuar gjatë rrugës. Ndërsa disa vende evropiane kanë filluar vaksinimin masiv të popullsisë kundër COVID-19, nuk dihet nëse ky mutacion do të ndikojë në ecurinë dhe efektivitetin e vaksinave anti-COVID të prodhuara në kohë rekord.